CNN ju përshëndes, ky është ditari i Kosova dhe pa humbur kohë unë me titujt kryesor të lajmeve. Opozita dhe mazhoranca janë bërë bashk në seancën parlamentare në Kosovë për çështjen e heqjes së masave nga Bashkimi Evropian. U desh shumë kohë që Evropa ta kuptoi se problemi nuk është Kosova, por palët ndahen ashpër kur vjen puna te leximi i raportit të Departamentit të Shtetit për korrupsionin. Asgjë e re nga fronti i dinarit në Perëndim, takimi radhës mes palëve negociatore, mes Kosovës dhe Serbisë. Bislimi dhe Petković nuk kanë sjell asgjë, ashtu siç edhe pritej, përveç fjalorit i cili ka qenë i larmishëm në ofendime. Takimi radhës është lënë në mes të muajit maj, ndërkohë që edhe pse kaluan ditë, presidenti Vučić nuk i del ende inati me mënyrën se si arritën të hyjnë në sallën e OKB-s sipas tij katër heroinat me presidentin Osmani, të cilat e turpëruan publikisht. Bujar Osmani, aktualisht ministri i jashtëm dhe kandidati i koalicionit të udhëhequr nga Bashkimi Demokratik për Integrim, u rënditi treti. Kandidati i koalicionit Vlen, të përbërë nga Partitë Opozitare Shqiptare, Arben Taravari, është i katërti. Por çfarë treguan këto zgjedhje, ku nëse do të bashkoheshin votat, atëherë një kandidat shqiptar do të ishte fitues për në raundin e dytë. Flasin vetë aktorët ekskluzivisht për mikrofonin e ditarit të Kosovës. Ne tani do të vijojmë më gjerësisht me zhvillimet e ditës. Ka përfunduar pa rezultat edhe takimi 6 me radhë për çështjen e dinarit serb në Bruxelles. Ndërmjetësuesi i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak pas 7 orëve në tryezë dhe një propozimi të ri nuk arriti të vulosë një zgjidhje mes krye negociatorëve. Përfaqësuesi i Kosovës Besnik Bislimi e quajti shqetësues qendrimin e palës serbe për transferimin e parave nga Beogradi për serbët e Kosovës. Qëndrimi i palës serbe është që të gjitha strukturat ilegale të Serbisë duhet të financohen deri në krijimin e asociacionit, tha ai. Bislimi sqaron se me këtë qëndrim Beogradi kërkon që asociacioni të jetë një mekanizëm i Serbisë në Kosovë dhe jo i qytetarëve. Krye negociatori serb Petar Petković konfirmoi se biseda në takimin tre palësh ishte e tensionuar. Unë dhe ekspertët patëm mundësinë që të paraqesim propozimet tona për idetë të BE-s dhe për të zgjidhur çështjen e dinarit, sepse me atë vendim, kurti kërcënoi mbijetesën e popullit serb, pretendoi Petković, takimi i radhës do të jetë në mesin e majit. Presidenti të Serbisë ende nuk i ka dalë zemërimi për atë që e konsideron një kurth të fuqive të mëdha dhe Kosovës në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Aleksandar Vučić ka nisur që të fantazojë siç duket, duke thurur skenare të pakonfirmuara për mënyrën se si katër heroinat, të cilat e vendosën në vështirësi, të jenë futur në sallë. Bën një marrëveshje me anglezët dhe amerikanët dhe hyn. Dikush që ishte i ndërgjegjshëm nuk donte t'i lejonte të hynin dhe më pas erdhi një telefonat. Mendoni se nga mund të vinte ajo telefonat. Pastaj vjosa gënjeu se ishin antar të kabinetit, pasi nuk janë të tilla, tha Vučić në New York. Prania e katër grave të mbijetuara nga dhuna dhe torturat e forcave serbe në Kosovë bën që presidenti serb shpesh të ulte kokën në ulsen e tij në shenjë turpi. Njësër temash u diskutua në kuvendin e Kosovës gjatë një seance që soli pajtim dhe përplasje mes opozitës dhe shumicës. Vetëvendosje falenderoj pakicën për votën historike në Këshillin e Evropës, ndërsa pakica lëshoj kritika lidhur me raportin e Departamentit të Shtetit. Sërish, marveshjet ndërkomtare nuk kaluan. Një seance me shumë zhvillimi ishte kjo e mbajtur në kuvendin e Kosovës. Deputetja e lëvizjes vetëvendosje, Arbëreshë Kryeziu, konfirmoi para kolegëve se Bashkimi Evropian është shumë pranë heqjes së masave ndëshkuese. Jemi fare pranë vendimit për largimin e këtyre masave të vendosura padrejtisht ndaj Kosovës 11 muaj më parë. Pra u deshën edhe 11 muaj të tjerë për ta kuptuar ju dhe BE-ja që problemi nuk është në Kosovë, por në Serbi. Deputetja tjetër e vetëvendosjes, Saranda Bukujevsi, njëkohësisht nënkryetare e kuvendit, falenderoi opozitën për kontributin në votimin e suksesshëm në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Ajo tha se ky sukses historik i Kosovës tregon më së miri se kur jemi bashkë mund të arrijmë shumë. Por fryma pozitive zgjati vetëm kaq pak, pasi ndasitë më dha u hasën kur u diskutua raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit. Departamenti Amerikan i Shtetit ka prezentuar një raport i cili ka të gjetura mjaft shqetësuese për qeverinë e Republikës Kosovës dhe për institucionet e Republikës e Kosovës, pra një përshkrim ku tashmë kemi një korrupsion serios në kuadër të qeverisë e Republikës Kosovës. Ne duhet të flasim sot për censurën dhe kufizimet e medjave. Raporti thot, autoritetet kufizuan lirinë e shprejes dhe
aksesin e informacionit në historinë e qeverisjes në Kosovë, asnjëherë vendi ynë dhe qeveria nuk ka marrë një klasifikim ka shtrond, ka serioz, ka shkeq në raport me gjendjen e vendit tonë. Do të raporti ka gjetje shumë interesante që ja vlen dhe të bëhen krahasime me ato raporte që janë publikuar, si që thash më herët, dhe aty mund të vrehet progresi ose dështimi. Jo mbi vënjen e fokusit të një paragraf, një deklarat ose një emër që mendohet. Përplasjet vazhduan edhe gjatë shqyrtimit të 13 marrëveshjeve ndërkombëtare, të cilat nuk u votuan, pasi në sallë nuk ishte deputet mjaftueshëm për shkak të largimit të opozitës. Analistët në Maqedoni të Veriut e shohin me shqetësim të madh rritjen e mbështetjes për opozitën, pasi mund të rrezikoj rrugën drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, por edhe të drejtat e shqiptarëve. Për aty CNN, Fitim Kryeziu thotë se politika shqiptare duhet të bashkohet. Më 8 maj, qytetarët në Maqedoni të Veriut nuk zgjedhin vetëm presidentin dhe deputetet të rinj, por përcaktojnë edhe rrugën drejt Bashkimit Evropian. Kështu mendojnë analistët në Shkup, që për aty CNN shprehin shqetësimin e tyre për rritjen e mbështetjes për opozitën e VMRO-DPMNE-s. Fitim Kryeziu, duke analizuar rezultatin e raundit të parë, thekson se kjo sinjalizon një rrezik për integrimin e vendit në BE. Kemi frikë se pikërisht ky subjekt politik i cili ka një çasje krejtësisht shumë kundër integrimeve të Maqedonisë në Bashkimin Evropian dhe është në kundërshtim me interesat e përgjithshme të shqiptarëve këtu në për integrim në të vendit në Bashkimin Evropian, kam frikë se VMRO-DPMNE-ja me këto sondazhe, me këto vota do të shkojë në zgjedhjet parlamentare pothuajse do të atakon atë numrin e 61 deputet. Ndryshimi i pushtetit në Maqedoni të Veriut mund të sjellë dilema edhe për të drejtat e shqiptarëve. Unë mendoj që tani politika shqiptare do duhet mirë të ulet dhe të koordinohet dhe të shoh interesat e shqiptarëve ku janë. Pikrisht një nga interesat më thelpsore të shqiptarëve këtu në vend është ndryshimet kushtetuese, të cilat është hapi vendimtar për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Analisti këshillon që politika shqiptare të koordinohet për të mos lejuar që vota të mos kushtëzohet pa kërkesa konkrete. Duhet me çdo kusht ta kushtëzojnë njërën nga subjektet më të mëdha politike maqedonase, që nëse i dëshiron votat në raundin e dytë, por qoftë edhe ndonjë bashkëpunim eventual për zgjedhjet pas zgjedhjeve të 8 majit për zgjedhjet parlamentare, atëherë ato të janë ndryshimet kushtetuese. Këto zgjedhje konsideron të rëndësishme pasi populli po i kërkohet të votojë për të garantuar një majorancë të madhe që do të mundësonte ndryshimet kushtetuese, gjë e cila do të sillte edhe hapjen e kapitujve të parë të antarësimit në Bashkimin Evropian. Por nëse fiton VMRO-DPMNE, Gërçi mund të thellohet pasi refuzon zgjidhjen e pranuar për sheshimin e problemeve me Bullgarinë. Afrim Gashi, udhëheqës i forcës politike shqiptare në Maqedoninë të Veriut, Alternativa, tregon për aty CNN se çfarë rezultati mori në raundin e parë të presidencialeve, koalicioni opozitar vlen, ai akuzon Frontin Evropian për vota të blera dhe për shantazhe gjatë votimit të së mërkurës. Gashi thotë se nëse partitë shqiptare do të bashkoheshin me një kandidat për president, atëherë do të tejkalonin në raundin e parë. Sipas tij, opozita shqiptare më 8 maj do të dalë fituese në zgjedhjet parlamentare, ndërsa konfirmon për aty CNN se do të jetë në pushtet në qeverinë e re të Maqedonisë së Veriut. Mëtare, Zotë Gashi, mirë se rena aty CNN. Ju faleminderit që erdhët, është kënaqësit jemi mysafiri juaj. Zotë Gashi, këto zgjedhje kanë përfunduar dhe duket që koalicioni juaj ka marrë një votë të besueshme shqiptarë në këtë proces. Si është duket procesi në tërësi dhe rezultati? Po, demokracia është proces shumë i komplikuar dhe zgjedhjet, si më thanë, janë shpërfaqja më e mira e nivelit të demokracisë një vendi. Dhe nuk mund të vlerësoni vetëm nga sipërfaqja. Në thellësi, po të hymë, do të shohim se në kampin tjetër
për fat të keq të frontit evropian, ka pasur shumë votë të blerë, shumë votë të shantazhuar, shumë votë të kërcënuar, aparati shtetëror në funksion të një partije, një koalicioni, dhe kjo, domethënë, rënon në tërësi besueshmërinë e procesit. Megjithatë, ne mendojmë se shqiptarët kësaj radhe në mënyrë cilësore kanë votuar për koalicionin Glen, dhe nëse bëjmë analiza dhe shohim ku ka shkuar vota shqiptare, ajo me një numër të caktuar prin në favor tonin se sa në kampin evropian, duke ditur se BDI-a hyri në një proces ku u bashkua me gjitha komunitetet e vogla, pakicat e vogla, dhe votat e tyre të turqve, të romve, të egjiptianve, të boshnjakve, të torbeshve, të goranve, e tjere tjere, janë derdhur në atë kosh. Ndërsa si që dini, dhe më thamë, Macedonia është një shtetë pak i veçant në, edhe në rajon, por edhe në Europë, për shkak se partitë politike janë të organizuara mbi baza etnike. Betejë jonë politike ende zhvillohet në kampe etnike, betejë shqiptarëve është për të drejtat kombëtare, për pozicion shtetëformues dhe kushtetues, dhe ne mendojmë se këtë betejë duhet ta vazhdojmë edhe më tej, derisa nuk realizohet barazia e plot mes dy kombeve më të mëdha në vend, shqiptarëve dhe maqedonasve. Ju përmendët disa akuza për blerje votash dhe shantazhime nga një subjektit e BDI-a. A ka fakte Zoti Gashi për këto dhe a kanë hasur gjatë vëzhgimeve nesër dje gjatë procesit të votimit? Po ne nuk kemi organ hetuas as prokurori, po kemi informacione nga vëzhgustit e tanë, nga aktivistët e tanë. Ka pasur edhe, për shembull, brenda ditës të zgjedhjeve, ka pasur njerëz eksponentë të afërt të Bashkimit Demokratik për Integrim, që janë burgos, edhe janë lëshuar prej burgut brenda ditës. Ajo ka qenë indikacioni mjaftueshëm se janë të kaluar vjet e kuqe, andaj, domethënë, ne nuk mund të argumentojmë ato me fakte, me dokumente, se nuk kemi organi atill, por e kemi shumë të qartë se çfarë ka ndodhur në teren dhe këto informacione na vijnë, prandaj edhe denoncimin po e bëjmë politikisht, se për ndryshe do duhet ta bëjmë në organet e rendit, në prokurori e kështu me radhë. Duke që vota shqiptare ka qenë një votë e madhe në përgjithësi, dhe në qoftë se kjo votë do të kishte tentuar të jetë bashkuar, a do të kishim një kandidat shqiptar në zgjedhjet në raundin e dytë presidenciale? Pikërisht, nëse keni ndjekë rrjedha se si jemi futur në zgjedhjet presidenciale, ne si Vlen kthirjen e parë kemi bërë për një kandidat president pa e shpallur kandidaturën tonë. Kemi kërkuar nga subjekte tjera shqiptare që të dalim me një kandidat. Dhe kemi prit mbi 10 ditë dhe kur nuk pati asnjë përgjigje, ndërsa nga ana e BDI-s në atë kohë edhe nga vetë kryetari i partisë Ali Ahmeti për flitej se ata do të mbështesin zotin Pendarovski, ne mendonim që nuk është mirë zgjedhjet presidenciale të kalojnë pa një kandidat shqiptar. Andaj, bëm thirje që të mbështetet kandidatu joni, kandiduam doktor Arben Taravarin, dhe bëm thirje që gjithë të mbështesin. Për fat të keqë, BDI-a doli vetëm që ta pamundsoj zotin Taravari të shkojnë në raundën e dytë, apo një kandidat shqiptar të shkojnë në raundën e dytë. Ne do e kishim për krahë në një kandidat të tjetër, neutral, të tyrën. Betejë kësaj radhe e jona ka qenë që të dalë një shqiptar, për shkak se asnjëherë si në këto zgjedhje nuk ka pasur gjasa që të shkoj shqiptari në raundën e dytë, dhe sot, një ditë pas zgjedhjeve, nëse i shikni numrat, e keni të qartë se numrat flasin qartë se po të ishim bashkë, do shkonim në raundën e dytë. Tani kemi zgjedhjet në 8 majtë, a do të prisni që do të ketë një votë në rritje për koalicionin tuaj, dhe në qovë se kjo votë është bindëse, a do të jeni pjesë e qeverisë ardhshme? E para, për fat të keqë, 2-3 ciklet e fundit presidenciale është krijuar një kulturë politike e mos daljes së shqiptarëve në zgjedhjet presidenciale. Dhe kjo në ka kushtuar sidomos neve Vlenit në këto zgjedhje. Votuesi shqiptar ndryshe voton në zgjedhjet lokale, ndryshe parlamentare, ndryshe ato presidenciale. E kemi rastin e vitit 2009, kur në të njëjtën ditë një kandidat
ka qenë kryetar partije dhe kandidat presidencial dhe si president, si kandidat për president ka marrë 150.000 vota, ndërsa si kryetar partije ka marrë rreth 40.000 vota. Kështu që kjo është argument se votuesi voton ndryshe. Me 8 maj është një betejë krejt tjetër, votohet për zgjedhje parlamentare, për mandate, për përfaqësim në 4 vitet e ardhme dhe unë jam i bindur që shumica shqiptarve e duan ndryshimin. Ky rezultati djeshëm do t'i motivoj në mënyrë shtesë dhe unë jam i bindur që ne do jemi fitues në kampin shqiptar. Ndërsa, sa i përket legitimitetit, pas një diskutim, në më thonë, vlenje do duhet me dojë mos tjetë pjesë e pushtetit dhe nuk guxon të ketë qeveri pa vlenin për shkak se ajo do llogaritej se nuk ka legitimitet të votës shqiptare. Do të thonë, është një rregull e pashkruar, Maqedoni nuk bëhet qeveri pa një parti maqedonase, një shqiptare. Kësaj radhe, i vetmi koalicion që i përfaqëson shqiptarët është koalicioni Vlen. Ndërsa BDI-ja me 9 parti tjera nuk e ka humbur legitimitetin e përfaqësimit vetëm të shqiptarëve dhe kjo neve na bën duam apo s'duam ne duhet të jemi pjesë e qeverisë së ardhme. Faleminderit na dy sinë zoti Gashi. Ishte kënaqësi, faleminderit. Kandidati për presidenti i kampit tjetër shqiptar që përfaqëson edhe koalicionin për integrimin, zoti Bojar Osmani, një herazi edhe ministri i jashtëm në analizën e tij ka dy çështje, por që të dyja në fakt lidhen natyrshëm me zgjedhjen që i dhan vetë Partitë Shqiptare për të hyrë në këtë garë me dy koalicione dhe dy kandidat. Analiza e parë për zotin Osmani është pozitivja se çfarë treguan shifrat shumë të larta për koalicionin e tij, një shuplak ndaj opozitës, por njëkohësisht nga ana tjetër, po kjo shuplak brenda llojit në fakt tregoj se çfarë sjell përçarja. Gjithsesi zoti Osmani ka një ftesë për të gjithë shqiptarët që në 8 maj në zgjedhjet parlamentare që janë edhe më të rëndësishme të votojnë për shqiptarët. Zoti ministër, mirë se erdhe në audicionin. Zoti ministër, si i pat këto zgjedhje të cilat përfunduan në garën prezidenciale? Kjo ishte hera e parë që keni marrë pjesë në këtë garë dhe çfarë po bëre kjo në jetën tuaj politike? Po, fillimisht mund të bëj dy analiza, një sa i takon garës politike mbrenda shqiptare. Këtu ne kemi shpallur dje një fitore të thellë kundrejt tash të quajturës opozitë shqiptare me mbi rreth diku 40.000 vota dallim, që është një numër i madh i votave, që në fakt vetëm e tregoi disponimin e sovranit e popullit se për ku është përcaktuar për integrimin e janë dhe për bashkëtesën, kurse sa i takon zgjedhjeve në përgjithësi, për fatkeq përsëri qytetarët votuan brenda kampeve tyre etnike, sa i takon komunitetit maqedonas dhe të tjerëve, dhe kjo pak sa edhe përçarja e votës shqiptare pamundsoi që në raundin e dytë të shkon një kandidat shqiptar, dhe kjo e dëshmon edhe një herë se patëm të drejt kur thamë se këto duhet të jenë zgjedhjet e fundit të drejt për drejta për prezident, për shkak se prezidenti duhet të zgjedhet në parlament me shumicë së dyfishtë. Zotë ministër, kur thotë që është pa mundur kjo arritje një marrëveshje mes kampit, mes votës shqiptare, a ushtërojnë të gjitha alternativat pasi një pjesë elektorale ose opozitat pjesëtere opozitës shqiptare kanë thënë që kemi pritur disa ditë për të pasur një kandidat propozuar, qoftë edhe neutral ose një kandidat jashtë partijak, që të kemi kandidat përbashkët. Pasi në qëmë se të të kërëqenjë një kandidat përbashkët, atërë sot mund të jetë një kandidat në shtalë juve në raundin e dytë. Partia e ti nuk e ka ditur sa i do shpalë kandidaturën, për shkak se e ka shpalur në Facebook, dhe kryetari i tanishëm i partisë, që aso kohë ku shpalli kundër kandidatit jem kandidaturën ishte kryetari kuvendit, ai në rjetë sociale e ka kuptuar se kryetari i partisë shpalë kandidaturë për prezident. Me thonë, para prakisht janë bërë gjitha përpjekje që të kemi një kandidat. Zoti Ali Ahmeti e ka koordinuar këtë proces bile dhe me kundër kandidatin tim, duke ofruar që të bëhemi bashkë të gjejmë një figurë bipartijake që të gjithë të mbështesin, edhe për herë të parë një shqiptar të del në raundin e dytë. Me thonë, Leçën ne në ka shkelur në besë. Partinë e vetë nuk e ka informuar, partia vetë e ka ma kuptuar në rjetës sociale dhe pranda ishte edhe rezultati i tilë dje se sinceriteti është shumë i rëndësishëm me qytetarin politikë. Zotë Minister, mbram ju festua dhe dy kampët shqiptare festuan, a kishtë drejt të bëni një të tilë dhe pse festuat?
kjo pak u nxit nga narrativi i opozitës, për shkak se opozita nuk ka pasur ofertë në këto zgjedhje. Vetëm ofertë ka pasur ne do erëzojmë Ali Ahmetin dhe do erëzojmë Bëdin. Dhe këto e bëjnë për 20 vite e kanë thënë, dhe nuk e mësuan leksionin, se nuk rëzohet Ali Ahmeti me thirrje nëpër mitingje ose nëpër tubime të ndryshme. Mund po vetëm me ofertë serioze, alternative që duhet të jetë më e mirë ajo se Ali Ahmetit e Bashkimit Demokratik për Integrim, e Frontit Evropian tani. Dhe ajo situatë tillë e imponoi që dje tu themi djema, mas manipuloni popullin se sovrani foli dje dhe sovrani u përcaktua për Frontin Evropian, për shkak se ky Fronti Evropian është diçka jashtëzakonshme. Është bashkimi i tretë i shqiptarëve. Shqiptarët tre herë janë bashkuar. Në 91-shën kur fillon demokracia, në 2001-shën në luftën për liri dhe barazi, dhe tani në 2024-tën për misionin e rrumbullaksimit të integrimit në bashkimin e Europian. Rëndaj, fronti është diçka mbi parti, është më shumë është një ide për ditë më të mira për vendin tonë. Cilat janë kushtet që do të keni ju në raundin e dytë të votimeve për partnerët e mundshëm? Dhe cilat do të jenë ato kriteret që nuk do të tërhiqeni prej tyre? Për fat keq të ashtu quajtura opozitë shqiptare e në mënyrë indirekte e ndihmoi fuqizimin e opozitës nacionaliste maqedone, e cila bile dje doli tha ne e mbështesim vetëm opozitën shqiptare se ajo na shkon në favor të politikave tona. Bile edhe disa ndërhyrje tjera e kanë ndihmuar në mënyrë indirekte fuqizimin e nacionalizmit. Unë gjatë gjithë fushatës kam bërthirje, kam thënë se kjo që po ofrohet në skenën politike është shumë e rrezikshme për vendin, për shkak se të kërkoni 61 deputet në një shtet multietnik, do të thotë se ju kërkoni përjashtimin e gjitha komuniteteve tjera. Të keni slogan i cili thotë t'u akthejmë Maqedoninë, Maqedonasve, është shumë koncept i rrezikshëm në shtetet multietnike. Prandaj vetëm një mënyrë për të ruajtur arritjet tona që i kemi, për të fuqizuar rolin e komuniteteve, është fuqizimi i Frontit Evropian. Tash gjithë ata mbështetës të opozitës, për shkak se u kuptua më kush është fitusi, duhet ta fuqizojmë fitusin. Dhe mbështetësit e tyre nuk kanë nevojë më ta përçojnë votën. Dje i kuptoi, ishte çështje e përcaktimit të fitusit të komunitetit. Populli foli dje. Tash i ftoj ata, edhe ata që nuk votuan për mua dhe nuk votuan për ne, nuk kanë nevojë ta hudhin poshtë votën, po ta përkthejnë në mandatet Frontit Evropian. Sa më i fuqishëm Fronti Evropian, aq më i garantuar integrimin në BE, aq më të mbrojtura arritjet tona që i kemi bërë ndër vite. Mirë, me këtë material ne kemi arritur në fund të kësaj hapësire informative këtu në Dritari Kosova. Bashkë natën e mirë.